Dhanë shë s'kam qëfë këtë jam tashme një femën bashkë që del, adi, jam me shoqë. Ajo, del me shoqë, pa, më në për diskoteka, kësi sene mo, ato jam kanë. E këtë i bënë që do vitë, mo, nuk jam interesant. E që ti është ke probleme, adi? Gjdo vikend me dalë, ashtë të më shumë. Pa ato të shinë edhe ma shumë menime, adi? E për që tanë, s'tu. As fotografia s'en. Halon, nuk keni lidhje. Qa po prej? Jam të knohën qënë. Je të knohën? Përshëndetje, dhe rëmë. Përshëndetje, ajni mirë. Nga u kemë? Ka në Kumanova. Ka Kumanova. Po. A jetoni Kumanova, po? Ja, këto të ashtë ka marrë me vizitu këtë shokin. A, kjo në shokin, do? Po. Kjo në prizaj për shok. Shka e në gjendje për shok, me do? Këtë. Edhe kam bon shumë. Ki bon shumë? Po. Sa e respektojnë një shoqnit, sinqerti, Oni sa respektoj? Po, shumë, Allah. S'po di që me thonë, ama shumë. Muna e ketë mi bonë. Qka i kisha bo kretë? Qka i që kondit e për? Po, ta është një shembull pa lidhje me thonë edhe zemrën e jo. Po. Sa vlerësohet kjo te shqiptarët? Te shqiptarët, jo shumë, Allah. Oni ta është për veti jam rritë Zvicër. E që ma shumë, ama te shqiptarët së më do këtë qaqë. Edhe se e vlerësojnë këtë punë. Dhe që që banë ketë me të mira, edhe ta këthej me të këshia. Po. Si pas te nuk janë mos mirë njës. Qysh? Si pas te si janë mirë njës për ato që bërë. Ka ditë so, ditë që është një ndërëm që janë sinqerë, të amandë dhe të zemrë. Si plagnimi ka. Allo, kërë jam konë ma i ri, ma i vogël, kam pas ali normal ma shumë shoqni ki, a më tash këtë mosh ma i vjetër, ma pak të bon, adi. Qërë në këtë qogën që e kam, e kam edhe një ditë tjirë, me që atë më shumë t'i dalë. A i gjatë shoqnin? Jo. Unë i këshyve, ta është normal, adi. Kështë në bënë, kam bënë keqë, ashtë në kështë në po. A ka pas për atyre që të kanë zhgënyë, të kanë bënë më një keqë, kanë të rrathu? Po, ka pas, po. Ka pas shumë rrathu. Edhe... A je po me to, a ke mujtë me nejtë? Po, ka mujtë, dhe se që është në zemrën e kam që edhe apeja falë, edhe me bënë nëjë senë. Falë gabimet? Shumë. Dhe me shumë. Dhe më thotë si person, nuk je që i monë shumë i notë. Ja. Po nëse të ka bërë diçka shumë të keqë, të ka dëmtu, prapë kështë e mujtë me netë me të ti? Ja, dhe që po thamë drejtë e me mpregë në familje të njësë mujë, ma. Që ti mo e lonë kejtë, edhe kontaktën. Në familje veç më të mpregë. Se kështu me mshajtë, a shtu, hajtë, thëtë njëri. A mu me mpregë në familje zdu. Te familja është ki ka dëmë, ja. Edhe mu shajtë në motër, edhe që kanë, ja, ashtu në kështu, mu shajtë, s'kam qëtë. A ka pasë roste që dhe më thonë, kemi pasë edhe te familja? Po kam pas, po, më ku i thëshën se s'kam qef, ashtë në të nësë mos ka se në shohë, dhe? Indërëm që sa kohë në Zvicër je? Që 23 vitë. Që 23 vitë, a e tonë me familje? Me familje, me këtë. Me familje. I fejumi, i mardumi, jeni? Jo. Lidhje? Jo. Halon, nuk keni lidhje? Qa po prej? Jam të kënohën qënë. Je të kënohën? A është ma mirë me të jetën pa dikon? Pa nuk pa marë? Jo. Ma mirë me pas dikan nga të vetja, di? Mo qedan, këtë i e keqë, mo në shmigë. Se femën atë merë ma shumë vesh, se edhe mo konë shoke, di? Po, a mo femën ndryshë është. Të më mërë marrë. Po, me emocione, di që më thonë, të merë ma shumë vesh. Së po di që më të galtu. E dhe rëma, e konë i dashëru në jetë? Po. Sa vite? Tri. Tri vite? Po. Lidhe seriose? Po. Se janë shumë, a mo e kam dashë edhe më ka dashë. Shumë. Ka dasht dhe ki dasht. Që ka ndodhë? U dajtëm. Si nuk shkoj këtë do se në. Nuk shkoj? Ja. Që ka ishte problemi që u dajtës? Mujtët me gjithë gjithë për bashkë, apo që ka? Dhe në shësë kam tjevë këtë jam të ashme një femën bashkë që del, adi? Jo me shoqë. Ajo, del me shoqë, pa, më në për diskoteka, kësi se në mo, ato janë konë. E këtë i bënë që do vitë, mo, nuk janë interesant. E që ti është ke problemi, adi? Gjdo vikend me dalë, ashtë të në Këtë kapën në guqët ka shku në diskoteka, ne. A i ki tërgu para se më konë lidhe që të sene që të pëngu. Jo. A ma të senet vinë, edhe, se një thëmë fillim. E për që ta, ma shumë. Ka me të Marokë që si halon. Ja. Tere, po ta që dhe që 4 vite mo, po, që bidin në më lejtës, ja, jam do. A i kujtojnë halon, dhe. A më kujtojt? Po, normal, po. Ki dhurota sende që t'ka dhonë dhe i monë halo i runë? Ja, s'kam, jo, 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 jo. Pa ato të shinë edhe ma shumë menime, adi? E për që tanë, s'tu. As fotografia s'en.
Se ku ta kryj një punë me dikone më u kryjët ajo, edhe zume me pas punë. A të më thonë, nuk ki që më mbet më shokë? Jo. Ja. Që si të shoki, si të femna, ku të kryjët një punë më u kryjët, edhe që se në thotë është hala po bojnë ma për bashkë. Si shumit, sa shë jam bojnë për bashkë, jam dashtë, në kështë në loja. Që ka nëse kishe pa në qytetë, ishin tonë? Po i kishë në folë, normal. Kishe folë? Po, po bashkë. Ero dhe respekt. Ti përgjitje në jo? Po. Po na i midaj me të mirë, edhe jo me të këshia. Po të thonë, dorin i keni pas me të mirë? Po. Mirë po, i keni dorë rukët, ajo të vetat, ti tua. Me të mirë, qashtë. Cila kishe një femën ideale për ty, që më të përmbush një? Po ka një kompletune. Po dhe më konsione, edhe, që shto njëjtë. Që ka me pas? Po unë jam një njëre që janë shumë i qeltë, edhe. Sëmë venë marë, najsen. Që shumë u konë edhe ajo. Po, ishi. Që dhe këtë qokën e kam që shtonë, edhe. Se dikujnë e i venë marë, edhe me himu abet, ashton, kështon. A mu se kam gale, ta është. Edhe pse zare jam rejtë atje. Se dikujnë e i mshelt, edhe. A mu unë se kam gale. Njeri pa komplekse, dhe vëllat. Qa është? A po shenë ai person që ty po të bom për veti? Ta është momentalisht? Po. Jo. A mu edhe se jam në atë rrugën, edhe. A po të vilë pa pushim mas të asaj që kanë bëndo? Jo, ashtu, jo. Ja. Ja. A më toa një mundësi që tash, prapë? Po? A kishë hi prapë një lidhë serio? Kishë na hi, a më qështë thave ti, du të dosenë e mi thonë para, edhe jo ku ti e më bashkë. Me cilat sene, të më thonë? Po, që ta që ta thave parë, edhe me dalën, asisene. Edhe shë s'kam tjefa me shokë me dalë. A i shokë ka, normal, a më... Së përdi që me ta kalëzohë, a je gjelosë si person kështu? Po, jam, në përmanë. A ka ndodhë kërë një konë bashkë i gjelosë duk diqka? A si ka përgjua, të? Po, kërë gjelosohë ma shumë të janë se kërë dalë me shokë. A në masë e shokë, edhe unë e kam shokë, që amë... E që ka nëse ti kishe dalë me shokë, ato se kishe lënë? Ti me dalë, ishin të. E që ajo s'banë, se duhet më konë ferë edhe për mua edhe për ata, njëjtë, edhe? E jo ta shonim janë ndalua, sa na jo mu, jo. Mitërum, unë përshëndet shumë, po besoj që herën tjetër do t'a gjenë fatin. Falem derë shumë. Të rëj, përshim së të matë mirë. Falem derë. Kalosh mirë.